Çfarë ndodh për shembull te njeri të cilit i dobësohet imani? A bie këtu edhe procesi i do të reformës? Nëse dobësohet imani, a nënkupton kjo që edhe procesi i reformës gjithashtu bie, gjë që po shifet sot për shembull, se siç po shifet, domthon, gjendja siç është, të gjithë ulemat po thrasin në ngritje të besimit, sepse po thonë se na kanë ardhur këto sfida sepse imani jon është ra pak, ka pësuar një ramje. Shikoni, nga ky kënd, pra nga kjo perspektiv, është e sakt se ati që i dobësohet besimi, i dobësohet edhe shtytja reformuese që vjen nga besimi. Por nëse ai ka burime tjera të shtytjeve, realisht, ai këto mund t'i bëj edhe nga motive tjera, kuptoni? Nga përgjegjësia e tij, vetëdija e tij, ndërgjegja, kështu me radhë. Por ne tash flasim, po, besimi, dobësimi i besimit nga kjo perspektiv, pra, do të thotë edhe dobësim i reformës. Ai i cili, ta zam, e merr një pozit, edhe fillon pozita ta mundë atë, ta futen dorë atë, jo ai ta futen dorë pozitën, në atë kuptim ta përdore pozitën, po pozita e përdor atë, ai çka i ndodh atij? Ai, edhe në aspektin e parimeve islame, apo dispozitave islame, apo obligimeve islame, i neglizhon, namazit, zeqat, e kështu me radhë, po edhe në të njëjtën kohë të obligimeve ndaj njerëzve i neglizhon, korupcion bën, dhe këtë këto i bën se jashtë dobësu besimi. Sikur ta kish pas besimin si duhet, nuk e bën të një gjë të tillë. Pra nga kjo perspektiv, po, kur dobësohet besimi, mandej pasojnë edhe dukuri tjera negative.